Vetingu kap gjyqtarin e apelit Besim Trezhnjeva pasi nuk justifikoi pasurinë, ndërsa prokuroria e Tiranës vendos të mos hetojë ish gjyqtarin Besnik Ymeraj. Lidhjet e biznesit me politikën konsiderohen si garanci suksesi nga Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim, fenomeni shumë i përhapur edhe në vendet e Ballkanit. Kritikët e Lulzim Bashës dorëzojnë 2 drafte për ndryshimet në statutin e Partisë Demokratike, kërkohet vot besim në kuvend për Lulzim Bashën. Mbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Besim Trezhnjeva është gjyqtari radhës që përjashtohet nga drejtësia. Gjyqtari i apelit të Durrësit nuk e kaloi dot vetingun pasi nuk justifikoi dot pasurinë e tij. Avokati i gjyqtarit tha se vendimi ishte i padrejtë dhe se do të apelonte atë në kolegjin e lartë. Komisioni i pavarur i kualifikimit vendosi që gjykatësi i gjykatës së apelit të Durrësit, një herësh kandidat për Këshillin e Lartë Gjyqësor, Besim Trezhnjeva, të largohet nga sistemi i drejtësisë. Në përfundim të procesit të rivlerësimit, trupa gjykuese vendosi të shkarkojë nga detyra subjektin e rivlerësimit zotin Besim Trezhnjeva, gjyqtar pranë gjykatës së apelit Durrës. Vendimi u mor pasi u konstatua se Trezhnjeva kishte bërë deklarim të rrem dhe fshehje të pasurisë, si dhe mungesë të burimeve financiare të lishme. Por avokati Fatmir Braka tha se vendimi i Komisionit të pavarur të kualifikimit do të apelohet pranë kolegjit të lartë të apelimit. Gjëja më minimale që mund të bëjmë është që të apelojmë këtë vendim që për neve na u duk krejtësisht i padrejtë. Vetëm me tim të thelluar administrativ, siç u shpreh komisioni këtu nuk ishte, ka 4 vlerësime në dosje. Ka 2 vlerësime më para që ka bërë IBZKP-ja, dhe ka një vlerësim të fundit të komisionit që thotë që ka diferenca, dhe njëkohësisht ka dhe një ekspertim të kryer nga ekspert kontabël, me të cilës shifrat janë diametralisht të kundërta, do të thoshja që ka një diversitet të ndryshëm fare të shifrave, nuk ka objektivitet në këtë lloj gjykimi në këtë komision. Të mërkurën, Komisioni i pavarur i kualifikimit në hetimin administrativ bazuar në raportin e Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë, theksoi se Trezhnjeva nuk justifikon 4 apartamentet në Tiranë dhe Durrës, si dhe blerjen e një sipërfaqe toke prej 1920 metra katror në Baldushk të Tiranës, me vlerë rreth 880.000 lekë. Gjithashtu mësohet se pranë komisionit kanë mbritur 11 ankesa nga qytetar mbi aktivitetin si gjyqtar të Besim Trezhnjevës. Prokuroria e Tiranës vendosi mos fillim hetimi për gjyqtarin e gjykatës kushtetuese Besnik Ymeraj. Ai dhe dëshheqen si gjyqtar dhe ndaj tij u ndërprer vetingu, por Komisioni i pavarur i kualifikimit e kallëzoi penalisht Ymerajin për fshehje pasurie. Padia u depozitua në prokurorinë e përgjithshme, e cila e kaloi për kompetencë në prokurorinë e Tiranës. Vendimi për mos fillim të hetimeve ndaj gjyqtarit Ymeraj erdhi për shkak të mungesës së provave në kallëzim, si dhe për mungesë të elementeve të veprës penale. Vendimi i prokurorisë është njoftuar ndërkohë komisioni si dhe vetë ish gjyqtarit Ymeraj. Ky është rasti i parë kur prokuroria rrëzon një kallëzim të KPK-s. Përpara turit të 2 ditor në Ballkan, zyra e shtypit të përfaqësueses së lartë të BE-s për politikën e jashtme dhe sigurinë Federica Mogherini në një njoftim për median shkruan se ndalesa e parë do të jetë Tirana. E shoqëruar nga komisioneri evropian i zgjerimit Johannes Hahn, Mogherini do të takohet me krerë të shtetit dhe politikës, ku tema kryesore do të jetë Ballkani dhe perspektiva europiane. Mogherini thekson se rajoni është Europë dhe se do të jetë pjesë e së ardhme së Bashkimit Evropian, e një bashkimi më të fortë dhe të qëndrueshëm. Ky është momenti për të sjellë ndryshime pozitive, për të bërë përparim të pakthyeshëm dhe transformues drejt BE-s, thuhet në njoftimin e zyrës së përfaqësueses së lartë. Pas vizitës në Shqipëri, Mogherini do të takohet edhe me krerët politik të Maqedonisë. Uniformat blu vijojnë kërkimet për gjetjen e kastriot të Gjuzit, i cili dyshohet si vrasësi i Mario Majolarit. Deri tani, kontrollet në zonën e Dajtit, ku ka të dhëna se qëndron i fshehur 40 vjeçari, nuk kanë pasur rezultat. Megjithse vrasja e 28 vjeçarit Mario Majolari është zbardhur, policia ende nuk ka rënë në gjurmët e vrasësit. Prej 4 ditësh, uniformat blu kanë nisur një sër kontrollesh në zonën e Dajtit, aty ku dhe dyshohet se fshihet Kastriot Gjuzi, 40 vjeçari i cili qelloi për vdekje të riun për motive akmarrjeje. Disa operacioni janë zhvilluar në zonën e Qafmollës, Qafpriskës, në Shëngjergj apo dhe në fshatrat përreth.
por ende nuk është gjendur autori. Policia bëri me dije se 40 vjeçari disa ditë para ekzekutimit ishte fiksuar nga kamerat e sigurisë së disa bizneseve në vendngjarje dhe dyshohet se studionte terrenin. Në vitin 2000, babai i Marios, Avni Majollari, u akuzua për vrasje të 2 fish në zonën e Dajtit. Njëri prej viktimave ishte Ilir Gjuzi, vëllai i Kastriot Gjuzit. Avni Majollari u arrestua 14 vite pas krimit të rënd, ndërsa vuan dënimin me burgim të përjetshëm. Ndonë se Avni Majollari ishte i divorcuar dhe kishte braktisur djalin e tij, Kastriot Gjuzi nuk hoqi dorë nga hakmarrja. Policia e Tiranës arrestoi sërish Gjergj Cukalin, personi me precedent penal, pasi ai kishte thyer masën e arrestit të shtëpisë. Cukali u kap bashkë me 2 shokët e tij në Tiranë dhe tashmë rrezikon edhe dënimin me burg deri në 4 vjet. Në vitin 2016, gjykata e lartë kishte dhënë masën e sigurisë arrest shtëpie për Gjergj Cukalin, që dyshohet se drejtonte një grup kriminal të trafikut të heroinës dhe kokainës në qendër të kryeqytetit. Gjergj Cukali u kap gjatë një operacioni të gjerë të antidrogës, ku në prangaran dhe 15 persona të tjerë, pjesë e shpërndarësve të drogës. Ata përfitonin rreth 50.000 euro në muaj nga trafiku. Efektivët e policisë së shtetit që u përballën me protestuesit në rrugën e Kombit po i nënshtrohen verifikimit të rrept nga shërbimi i kontrollit të brendshëm. Drejtuesi i këtij institucioni, Anila Trimi, tha se po hetohet nëse ka pasur tejkalim në veprime nga ana e uniformave blu gjatë ndërhyrjes. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat kanë nisur hetimet mbi mënyrën se si kanë vepruar efektivet e policisë së shtetit gjatë protestës së qytetarëve të Kukësit në rrugën e Kombit. Lajmin e konfirmoi drejtuesi i institucionit Anila Trimi, sipas të cilës hetimet janë përqendruar tek gjithë dinamika e protestës, kur protestuesit shkatërruan sportelet e vendosura nga kompania koncesionare, si do u përballen ashpër me forcat e policisë. Pse është detyrimi ynë ligjor i shërbimit që unë përfaqësoj që të kemi një inspektim në lidhje me veprimtarinë e policisë, vetëm kaq. Deklaratën drejtuesi e shërbimit të kontrollit të brendshëm e bëri para raportimit në Komisionin Parlamentar të Sigurisë mbi aktivitetin e institucionit për vitin 2017, mbledhje e cila u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të informacionit të klasifikuar. Por mësohet se raporti evidenton faktin se gjatë vitit të kaluar, rreth 260 policë janë kallëzuar pranë prokurorisë për shkelje të ndryshme dhe abuzime me detyrën. Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim arrin në përfundimin se suksesi i sipërmarrjeve në shumë vende të Ballkanit varet nga politika. Shqipëria renditet në vendin e 33 në anketimin e bërë për lidhjet e politikës me botën e biznesit. Që të kesh sukses në biznes, në vendin tonë duhet kesh lidhje të fortë me politikën. Shqipëria renditet e treta mes 33 vendeve të Ballkanit dhe Europës Perëndimore. Konstatimi vjen nga raporti më i fundit i Bankës Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Raporti evidenton se në vend të parë renditet Maqedonia, ndërsa në të dytin Bosnjë-Hercegovina, vend hyn lë pas Malinezi, Kosovën, Kroacinë si dhe Serbinë. Duke referuar të dhënave, 43% e bizneseve të anketuara janë shprehur se lidhjet me politikën vlerësohen si shumë pozitive për ecurinë e aktivitetit të tyre. Gjatë prezantimit të këtij raporti, ekonomisti i Bershit u shpreh se korrupsioni vlerësohet një pengesë serioze. Ndaj dhe lidhjet me politikën janë parë si çelësi suksesit. Kjo tendencë vërehet më së shumti në rajonin e Ballkanit. Sipërmarrësit e anketuar thonë se humbasin 13.2% të shitjeve të tyre për pagesa në dorë, ndërsa pengesat të tjera të konstatuara përveç korrupsionit janë dhe mungesa e energjisë elektrike, infrastrukturës, si dhe mungesa e rendit dhe sigurisë. Në vend të fundit renditet Gjermania, si vendi ku lidhjet me politikën vlerësohen si minimale për ecurinë e biznesit. Pas protestës në Tiranë, lideri i opozitës Basha është ndalur në kavaj ku takoi tregtar të qytetit. Basha u shpreh kundër përfshirjes së biznesit të vogël në skemën e TVSH-s dhe akuzoi qeverinë se përëndon jetesën për mira familje. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ndal këtë të premte në kavaj ku u takua me bizneset në këtë qytet. Gjatë bashkëbisedimit Basha u premtoi tregtarëve se do të jetë në krahun e tyre, por kërkoi që qytetarët të ngrihen për të mos e lënë Shqipërinë peng të qeverisë, të cilën e quajti band. Filozofia e kësaj bande grabitqare është reduktuar në 2 fjali. Merri shumicës, jepi pakicës. Edhe sot Edi Rama me 5 kriminalë dhe 5 oligark do të mbaj peng gjithë kavajën e gjithë Shqipërinë. Nuk e mban dot peng, po çojmë gjithë bashkë dhe kjo është hyrja që kam sot ndaj jush,
të ngrihet kavaja, të ngrihet Shqipëria, mos ta lejmë peng kësaj bande, nuk do ta lejmë peng kësaj bande. Kreu i opozitës tha se 50 biznese mbyllen çdo ditë, çka sipas tij përkthehet në 50 familje të papuna. Do ketë shkatrim të biznesit, shkatrim të ekonomisë, shkatrim të vendeve të punës, ulje të konsumit, ulje të fuqisë blerëse, të gjithë humbasin, madje edhe arka shtetit do të humbas. Të vetmit që përfitojnë janë një grusht oligarkësh, që do ju shkojë xhiro që nuk do vite këtu, do shkojë tek ata, dhe qeveria dhe kryeministri që do ta japi me koncesion për të vllajën e vet. Ky është takimi i parë i Bashës pas protestës së zhvilluar të martën, ku për një orë një pjesë e biznesit të vogël në shenjë proteste uri qepenat, përfshirja në skemën e TVSH-s, hyri në fuqi më një prill dhe sipas tregtarëve, kjo do të rrisë kostot për ta, duke ju rrezikuar edhe falimentimin. Kryeministri Edi Rama lëshoi ultimatumin për të gjitha subjektet që operojnë në fushën e turizmit gjatë prezantimit të planit masave në prani të kryetarëve të bashkive dhe prefektëve. Shefi i qeverisë tha se nuk do të ketë asnjë tolerim për ata që ndotin ambientin dhe shkelin ligjin. Kur mbeten pak javë nga nisja e sezonit turistik, kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar çdo aktivitet privat që të marrë masa për të pasur një mjedis të pastër. Në takimin me krerët e bashkive dhe prefektet, shefi i ekzekutivit deklaroi se çdo kush që abuzon do të ndëshkohet rreptësisht. Janë gjoba të kripura që ndëshkojnë këdo që i bie ndesh këtij interesit maf kombëtar, që i bie ndesh interesit komunitar dhe që i bie ndesh edhe interesit legjitim të çdo kujt që paguan për turizëm në vend. Dhe hedhja mbeturinave vende pa vend, nga njëra anë. Ndotja përmes derdhjes ujrave të zeza nga hotelet apo nga lokalet, nga ana tjetër. Zhurmat duhen sankcionuar në mënyrën më ekstreme. Në prezantimin e planit të masave për sezonin e ri turistik, kryeministri nënvizoi rëndësinë e sigurisë dhe qetësisë në plazhe. Jemi të vetëdijshëm që nëse në aspektin e sigurisë, në aspektin e shërbimeve shëndetësore, në aspektin e mbrojtjes së turistëve nga kërcënimet e ndryshme, që nga kërcënimet që vijnë nga abuzimi me ato mjetet e ujit, që këtë vit do të kufizohen në mënyrë drastike në hapësirën e vëmëtarisë të tyre, deri tek kërcënimi i mjedisit nga zjarret, janë bërë hapa përpara, por krejt pamjaftueshëm. Shefi i ekzekutivit u shpreh i bindur se plani përbën një instrument shumë të rëndësishëm dhe të besueshëm për të çuar përpara pozicionin e prapambetur të shtetit në raport me masat për një sezon të suksesshëm. Kritikët e Lulzim Bashës ka ndërzuar 2 drafte për ndryshimet në statutin e Partisë Demokratike. Njëri prej tyre parashikon që kryetari të kalojë për votbesim në kuvendin kombëtar, ndërsa tjetri humbjen e të drejtës së rikandidimit në rast se drejtuesi i partisë jep dorëheqjen. Kryesia e Partisë Demokratike do të mblidhet pas ditën e së shtunës për të diskutuar ndryshimet në statutin e PD-s. Drafti ende nuk është mbyllur, por në kryesi do të diskutohen të paktën 2 propozime nga ata që njihen si kritik të kryetarit Lulzim Basha. Një grup i përfaqësuar nga Gent Malko ka paraqitur një dokument prej 9 faqesh me ndryshime konkrete ku bie në sy kërkesa për votbesimin e Lulzim Bashës. Me qëllim ngritjen, rritjen e frymës së besimit ndaj kryetarit aktual të partisë, në kushtet e një legitimiteti të kontestuar gjatë procesit të rizgjedhjes së tij, kërkojmë vendimarrjen nga Këshilli Kombëtar për t'i paraqitur votbesimin e tij si kryetar para kuvendit kombëtar që do të mblidhet së shpejti. Ndërsa draft statuti propozuar në nëntorin e vitit kaluar nga Edith Harxhi parashikon dorëheqjen e kryetarit partisë, nëse u mbet 2 palëzgjedhje radhëzi, parlamentare e vendore. Kryetari i partisë që jep dorëheqje nuk ka të drejtë rikandidimi në zgjedhjet e radhës në parti. Por pavarësisht këtyre propozimeve, figurat më të rëndësishme të Partisë Demokratike, si Josefina Topalli, Melinda Bregu, Ridvan Bode e Astrid Patozi, nuk janë bërë pjesë e këtij procesi, pasi për ta problemi nuk qëndron tek statuti i Partisë Demokratike. Në një postim në rrjetet sociale, Patozi ka ironizuar procesin e ndryshimit të statutit dhe thirrjen e kuvendit kombëtar për këtë qëllim, pasi sipas tij, problemet në parti nuk kanë ardhur nga statuti aktual. Ndaj, mos i torturoni kot ata njerëz duke i sjellë në një kuvend të sajuar, sepse shumica e tyre mund të jenë dakord edhe që të mos ketë statut fare Partia Demokratike. Mjafton që Luli dhe avokatët apo protektorët e tij të mos mërziten.
Sa për ne të tjerët, merreni, zgjejeni dhe pini lëngun atij statuti të ri që do të miratoj Kongresi i vazhdimësisë, sepse ai nuk i duhet as dreqit. Pasi të diskutohet në kryesi, statuti do t'i nështrohet votimi në Këshillin Kombëtar e më pas në Kuvend, i cili do të mbahet në fund të muajit e do të jetë vetëm statutor. Pasi zgjidhet në Partinë Demokratike, do të zhvillohen në vjesht. Por kryeministrin Edi Rama, skema e re e nxitjes së punësimit po jep rezultat. Shefi i qeverisë tas arsimi profesional është një nga elementët që krijon mundësi të mëdha për gjetjen e një vendi pune. Punësimi në sipërmarrjen private përmes ndihmës së shërbimit kombëtar konsiderohet si një ndër masat më optimale për uljen e normës së papunësisë në vend. Kryeministri Edi Rama vuri theksin tek funksionimi i skemës së nxitjes së punësimit. Çdo person do të ndihmohet financiarisht gjatë periudhës së marrjes së një profesioni me një shërbim mesatare në ndihmë sociale. Ajo që ne po bëjmë për të ndihmuar dhe për të dhënë eficiencë më të lartë skemës së nxitjes së punësimit është që të japin para për çdo kënd që thotë unë jam i gatshëm të punoj, por nuk më marrin sepse nuk kam asnjë dituri dhe asnjë aftësi ose kam një diplomë juridiku me prej kristali apo e kam në vitrinë. Kreu i qeverisë nënvezoi rëndësinë e arsimit profesional. Ajo që po ndeshim tani është që po rritet shumë kërkesa për arsim profesional dhe ndërkohë kapacitetet e infrastrukturës së arsimit profesional janë ngushtuar. Përpara 4 vjetësh thuajse nuk shkonte asnjëri në arsim profesional, se ishte një fars. Tani e kanë kuptuar që është rruga për të punësuar dhe faktikisht ata që janë në arsim profesional nga të dhënat që ne kemi nxjerr kanë një probabilitet punësimi të barabartë me ata me shkollë të lartë dhe nuk diskutohet më të lartë se ata që kanë arsim mesëm përgjithshëm. Arsimi profesional konsiderohet nga ekzekutivi si një ndër masat më efikase për uljen e papunësisë. Banorët e një pallati në Tiranë përfituan nga fondi komuniteti duke rikonstruktuar tërësisht ambientet ku ata jetojnë. Kryebashkia e Kuveliaj u bëri apel qytetarëve që të zgjedhin sa më parë administratorët dhe të aplikojnë për mbështetje financiare me projekte konkrete. Ky pallat në 105 të Tiranës nuk ka qenë kështu, por me fondin e komunitetit, banorët e tij kanë përfituar rikonstruksionin dhe shndërrimin e tij të plot. Nikolin dhe Vera Gruda, një çift pensionistësh, së bashku me administratorin Edmond Trako, u bën nismëtar të ndryshimit të pallatit ku jetojnë. Ata bindën edhe të tjerët që të shfrytëzonin mundësinë e ofruar nga Bashkia e Tiranës dhe të përfitonin nga fondi i komuniteteve. Kreu i Bashkisë të Tiranës sot ka bërë vizitën e parë në pallatin e rikonstruktuar. Projekti që ne sapo kemi inspektuar, jo vetëm që ka bërë nga ana estetike veshin e pallatit, por ka bërë një termoizolim. Do thotë çdo familje ka ulur faturën e energjisë elektrike, si në dimër për ngrohje, ashtu dhe në verë për ftohje. Që nga pastrimi i shkallës, dera e hapur në të vazhdueshme, e tjera dhe mbi gjitha ajo që u bë në këtë investim ishte termoizolimi. Që gjithë banorët brenda disa muajve ndjen ndryshimin, që në aspektin e mikroklimës që kanë brenda shtëpisë, edhe unë i pari unë kam mbyllur ngrohjen qire qysh në muajin shkurt, se kanë përdorur, dhe vlera e këtij investimi do të dalë mi bindur brenda disa muajve. Por që ky projekt të shtrihet më tej në Tiranë, Kryebashkia Kuveliaj theksoi se është e domosdoshme që pallatet të zgjedhin kryesit dhe administratorët. Kooperacioni, kooperativa dukeshin fjalë të këqija, po janë të nevojshme sot si e vetmja mënyrë për të siguruar bashkëjetesë në komunitetet tona. Tirana vetëm vazhdon dhe rritet, po nëse lidhemi si kjo zamka në çdo administrat pallati, atëre sado që jemi bërë 1 milion, mund t'i ngjajmë një familje të vogël ku bashkëpunojmë për të mirën e familjes. Ftesa ime për gjithë banorët është që të bëhen bashkë, të zgjedhin një administrator dhe ky administrator pastaj vjen në bashki dhe ne bashkëfinancojmë projekte si ky që kemi në fond. Veliaj theksoi se deri më tani, procesi i zgjedhjes së kryesive dhe administratorëve ka ecur me ritme të kënaqshme, çka ka ulur ndjeshëm problematikat që shqetësonin banorët dhe që kanë të bëjnë me çështje të përditshmërisë së tyre. Bedingu kap gjyqtarin apelit Besim Trezhnjeva pasi nuk justifikoi pasurinë, ndërsa prokuroria e Tiranës vendos të mos hetojë gjyqtarin Besnik Ymeraj. Lidhjet e biznesit me politikën konsiderohen si garanci suksesi nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, fenomeni shumë i përhapur edhe në vendet e Ballkanit.
Kritikët e Lulzim Bashës dorëzojnë 2 drafte për ndryshimet në statutin e Partisë Demokratike, kërkohet votbesim në kuvend për Lulzim Bashën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione edhe në çdo.com mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.